Zonja dhe zotrin, përshëndetje dhe mirë se vini në 360 grad. Presidenti i vendit Ilir Meta ka zhvilluar një videokonferencë me profesor dhe ekspert për shpopullimin e Shqipërisë. 1.7 milion shqiptar janë në emigrim, ndërsa po ta krahasosh me popullsinë shqiptare që banon në Shqipëri është 2.8 milion dhe vihet re qartë se 57% e popullsisë shqiptare është në emigrim. Presidenti i Republikës Ilir Meta zhvilloi një konferencë me profesor dhe ekspert për shpopullimin e Shqipërisë, fenomen i cili vazhdon ende të ndodh. Një prej pjesëmarrësve, profesor Ilir Gedeshi, tha se sipas të dhënave të Bankës Botërore, Shqipëria renditet si vendi i parë në botë për numrin e emigrantëve, nëse krahason emigrantët me numrin e përgjithshëm të popullsisë. Së pari dohet theksoja që niveli i emigrimit në Shqipëri është mjaft i lartë dhe si pas Bankës Botërore dhe institucioneve të tjera ndërkombëtare, Shqipëria renditet në vëndet e para të botës duke marrë në përqindjen e emigrantëve në krasim me popullsinë që ekziston, që është në Shqipëri, popullsinë rezidente. Si pas të dhënave të Instatit, numri e emigrantëve aktualisht është 1.7 milion, kundrejt një popullsie zyrtare prej 2.8 milion, dhe më thënë që 56-57% e popullsisë aktualisht është në emigrim. Dhe kjo e rendit Shqipërinë në vendet e para të botës. Mirë po, shqetësuese nuk është fakti vetëm tek numri anasasiore, por dhe tek ana cilësore e flukseve të emigracionit shqiptar. Në figurën tjetër, tregohet migrimi potencial nga Shqipëria dhe merret nga mosha 18 e sipër dhe vemre në këtë figurë, që arrin kulmin e migrimit potencial midis moshave 18 dhe 28 vjeç. Pastaj kjo fillon e ulet, por për popullsinë nga mosha 18 deri në 40 vjeçë, që është popullsia më aktive, migrimi potencial vlerësohet të 52% kundrejt 44% që ka qenë në vitin 2007. Pra, nga ana anasasiore ne kemi një rritje prej rreth 8% 8% për sa i përket migrimit potencial. Në tabelën tjetër vërehet që ka ndryshuar edhe shpërndarja gjeografike e migrantëve shqiptar. Në qoftë se kalojmë këtë tabelë tjetër, më poshtë do të vërejmë që në rase më përpara vendet kryesore të emigracionit shqiptar ka qenë Greqia dhe Italia, tani dëshirojnë të shkojnë në vende të tjera, si është Gjermania, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe pastaj vijnë vendet tradicionale të emigracionit shqiptar. Pas diskutimeve të shumta që pati në videokonferencën e organizuar nga presidenti i Republikës Ilir Meta, në fund të takimit e mori fjalën edhe presidenti. Ai tha se asgjë si justifikon shifrat e larta të emigrimit. Së pari që kjo situatë nuk ka të bëjë vetëm me përkeqësimin e shumë treguzve të rëndësishëm edhe serioz për një vend, për një shtet, për një shoqëri, po edhe për një kom, por ka të bëjë edhe me kërcënimin e perspektivës së tij, jo vetëm në zhvillimin ekonomik edhe social. Fakti që kemi disa tregues që ecin në mënyrë negative së bashku në drejtimin më përkeqësues, që nga ritmet e larta të emigrimit, që nga fakti që tashmë, sikur se u theksua dhe këtu, largojnë vetëm ata të cilët nuk kanë punë, apo kanë një punë me paga tepër modeste, por largojnë dhe ata të cilët kanë një arsim mjaft cilësor, apo kanë një nivel të kënaqshëm të ardhurave dhe të mundësive materiale, për shkak edhe të një fenomeni të ri që është shtuar, ai i një pasigurie apo një mungese besimi për një të ardhme të qëndrushme në vend. Në këtë drejtim mund të theksoja padyshim që është shumë e kuptueshme dhe rënja e linçmërisë si një faktor tjetër negativ që ndikon edhe në mungesën e një perspektive për rigjenerimin dhe për shtimin e popullsisë, vetëm për shkak të emigrimit të lartë, por edhe të pasigurisë ekonomike dhe sociale
në vënd të mungesës politikave mbështetse në këtë drejtim. Profesuesja e Partisë Demokratike Lindita Metalia i ka takuar banor në Lezhë të cilët u vuajnë pasojat e përmbytjeve. Banorët thonë se me këtë qeveri po bëjnë indietro edhe kështu duhet ndryshim. Lindita Metalia i përfaqësuese e Partisë Demokratike ka takuar banorët e Spitenit në Lezhë, të cilët edhe pse shiu ka 24 orë që ka pushuar, ende vazhdojnë t'i kenë në tokat e tyre në pushtetin e ujit. Ata i kanë thënë në përfaqësuesës Partisë Demokratike se askush nga qeveria nuk i ka vizituar ata për të parë situatën dhe për të vlerësuar dëmet. Banorët janë shprehur se duhet ndryshim. Unë sot ndodhem në Spitën të Lezhës, jam këtu në mbështetje të banorëve të cilët kanë pësuar dëmet jashtëzakonshme nga përmbytja e tyre 10 ditëve. Kam këtu afër një banor të zonës, zotin Nikol, i cili ka disa dylim me tokë në pushtetin e ujit. Unë e shoh që dëmi ekonomik është shumë i madh. Kjo situatë, sa dylim tokë kanë në pushtetin e ujit? Kam 13 dylim tokë. 13 dylim tokë. Kjo sistem si kemi sot duhet në rrugë se s'ban njëherë para. Se nuk ka vënë kushtor më ne, sidomos të 8 vjetë e këne kemi pas vetëm gjithë një të hezin djetra. Të hezë të umet në ujë, vazhdimisht të umet në ujë. Këto kanole nuk e në hapë zërë. Kjo është për propagandë. Jo, është propagandë. Po, deputete, kjo është propagandë, që këtë mua beti. Dihet dhe shifet tashma që prioritet nuk është as bujësia, as blektoria, as ekonomia, as mirëqenja familje shqiptare, por ne duhet bëhemi gjithë bashkë dhe t'i japim me 25 drejtimin që të largojmë një herë mirë këtë sundimtar dhe t'i kthejmë shpresën dhe besimin këtij vendit. Që këtë vend do ta bëjmë ne gjithë së bashku, duhem të jetojmë këtu, duhem të rrisim fëmijët këtu, sepse në fund është vendi jonë. Dhe nuk duhet lejojmë që një band hajdutësh të na mashtrojë dhe të na vjellin, sepse ne nuk jemi të varfër, po jemi të vjellur. Jena të vjellur, është e vërtet. A ka njëri nga pushteti vendor, pushteti qendror, të vlerësoj dëmin? Nuk ka, po edhe gjëse vin se dje kanë pa, po s'po me ne, ka qenë nga komuna, po ka vin atë ku nuk ka ujë. Vin atje ku është. A ju sollën gjë, a ju në mështetën? Shkojnë atje ku nuk ka... Ju premtun në diçka? Shkojnë atje ku nuk ka uj, si kur tha ky, vinë me kolare. Tjetë për propagandë, për dalin foto, për kolare, video. Për mëse pas e ka uj. Edhe kur dalin media, në televizor, të qeveris, emri Spitën të Treshit nuk përmenet, thu se këtu nuk eksiston, nuk është në hartë. Nuk eksiston Spitën e Tresh, nuk eksiston. Dhe fund fundit kërkoni që aty ku keni investu djersën dhe mundit, tu kërkoni që të merë një prodhimet pak të. Disa persona këshpia, 9 persona, edhe vetëm me bujësi. Kam 400 rangë më i kam malë, 220 rangë në fushë, të në fushën, a dalin për në verë gjallë dhe s'dalin. Ka 10 ditë që ujë ka njëtë në masën 80%, mi fjallë, pa thithë fare pompat, të edhe dalin edhe makshtrojnë faktikisht, se thonë janë po thithin pompat, po unë e vje një herë mas herët nuk e parcela. Absolutit nuk funksionojnë. Edhe nuk funksionojnë, ato punojnë 3 orë, 4 orë sa me në rajnë e ditën, natën i fikin, sa të po të njëzim të pompa faktikisht me një pompujt. Një vini bjerë. Një pompujt, më një pompujt që morim në ujke shpia, bo me lënë nëzë, 24 orë si thonë ato, kjo shterët, po këto nuk dunë me punu vetë, të bëjnë prej natit, se na imi edhe djathë në faksi zonë, edhe bëjnë prej natit. Gjithësësi, mu më ka përmit 10 dëlim jonësh. Kryetarja Lëvizje Socialiste për integrim në një takim që ka zhvilluar me banor të njësis nëmër 5 të krye qytetit, ka thënë se problematike për qytetare dhe bizneset mbeten taksat e larta. Gjithashtu Kryemadhi ka prezentuar kandidatin për deputet të LSI-s në këtë zonë, Petrit Vasili. Taksat e larta që janë stratosferike dhe që jo vetëm që janë dyfishuar, por ka kaluar për biznesin e vogël janë dyfishuar. Pandemia i shkatëroj, paketat ekonomike nuk u vënë fare në funksion, nuk u dhanë asnjë mundësi dhe ndim ekonomike, dhe pastaj flasim si kur këtë popull po busqesh. Në fakt, busqeshja është, nuk është busqeshja, po, jo, ka përshtypje që busqeshja më shumë është maraz. Tifit do të garosh në njësin 5, ku do t'jeshtë, kjo është edhe zona jote. Si pasojë një defekti në linjën e tensionit të lartë, 70% e qarkut të beratit janë e rrësirë të plotë. Furnizimi me energji po bëhet aktualisht vetëm për 5 qendrat e 5 qyteteve, përfshirë spitalet dhe ujësjellësat. Një defekt i rënd në linjën e tensionit të lartë 220 kV të operatorit sistemit të transmetimit ka lënë errësirë të plot 70% të qarkut të beratit. Të gjitha zonat periferike dhe ato rurale ndodhen prej disa orësh në terr të plot. Aktualisht furnizohen me energji elektrike vetëm qendrat e 5 qyteteve, Berat, Kuçov,
Skrapar, Poliçan dhe Ura Vajgurore, ndërkohë që pjesa tjetër e qarkut vjen të jetë pa energji që prej orës 18 të mbrëmjes së sotme. Me energji elektrike janë furnizuar dhe objektet e rëndësisë veçantë si spitalet, ujësielësat, institucionet, edhe pse defekti i linjës 220 kV të operatorit të sistemit të transmetimit vijon prej orësh nga specialistët e OSHE, Berat bëhet me dije se po vijon puna për normalizimin e situatës dhe rikthimin energjisë elektrike në zonat ku ajo mungon prej disa orësh. Ende nuk bëhet e ditur nga ana e specialistëve të OSHE-s se kur do të riparohet avaria në linjën e tensionit të lartë dhe kur do të rikthehet energjia elektrike, ndërkohë që mijëra abonent në të gjithë qarkun e Beratit janë pa drita në banesat e tyre. Reshjet e rëna gjatë ditëve të fundit kanë shkaktuar probleme me furnizimin me ujë të pishëm në fshatin Kakruk të Çorovodës. Banorët thonë se për shkak të rëshqitjes së dherave shkëputur tubacioni kryesor në Bogov, dhe kështu banorët kanë mbetur prej 7 ditë pa ujë të pishëm. Reshjet e rëna gjatë këtyre ditëve kanë sjellë probleme në furnizimin me ujë të pishëm për banorët e fshatit Kakruk të bashkisë së Çorovodës. Sipas banorëve, problemi që s'kan ujë që prej 7 ditësh është si pasojë shkëputjes së tubacionit kryesor në Bogov nga shkarja e dherave. Ata shprehen se drejtoria ujësielësit të Çorovodës ende nuk e ka riparuar defektin. Kjo si pasojë prurjeve që ka lumi dhe nuk mund të hyjnë mjetet për të riparuar defektin. Banorët thonë se kemi 7 ditë që jemi pa ujë, shkojmë me mbushim në përrenjë të pirë dhe në Bogov. Na kanë lënë në mëshirë të fatit ku do na i sjellin ujin. Ne jemi taksa paguës të rregull. Jemi një fshat si qytet me 400 banorë më shumë. Ky është vetëm një problem, por problemi tjetër është se sa herë fryn erë ose bie shi. Fshati i Kakruk është pa energji elektrike. Linjat e energjisë që ne marrim janë akoma të kohës së parë, prandaj ndodh dhe stakimi i energjisë në këtë fshat, shprehen banorët. Banorët kërkojnë që të vijë dorë në fshatin e tyre, jo të kujtohen vetëm kur ka zgjedhje dhe kërkojnë votën, por të hedhin sytë edhe nga ne. Nuk po kërkojmë shumë gjëra, ujë, drita edhe rrugë, kaq duam, të tjerat i bëjmë vetë, thonë banorët. Në qytetin e Vlorës vazhdon të mbetet problematike rruga në periferi të qytetit. Në qytetin Bregdetar ka ende lagje me rrugë të amortizuara pa ndriçim dhe pa kanalizime. Të njëjtën problem vuan edhe rruga më e vjetër e qytetit të Vlorës. Qyteti i Vlorës vazhdon të vuajë ende mungesën e investimeve në infrastrukturën rrugore, sidomos kur bëhet fjalë për lagjet periferike. Një numër i madh rrugësh dhe lagjesh janë lënë në arrest totale nga institucionet vendore dhe njëkohësisht janë kthyer në një shqetësim madhor për qytetarët. Në qytetin Bregdetar ka ende lagje me rrugë të amortizuara, pa ndriçim dhe pa kanalizime. Pamje të tilla të shoqërojnë gjatë të gjithë qytetit, duke e konfirmuar dhe njëherë gjendjen jo normale të tij. Po problematika ka qenë me shumë më të vogël këtu tek ne. Kam vaj disa herë për ata, për anon që e ke në disnivel, dakor, të ajo është një pjesë që është në disnivel. Po gjithë ujtë e gjadeve që vinë atje të shirave që vinë nga rruga, për plasën që unë e kam blokuar me bloqe aty si që shifni, që të pjestoj gabimin, mos më vijë shumë ujë brëna. Na kamera qikojnë, rruga me vjetër e lagjes, me emrin Prenjo Petrosh, ati është anë e më tanë. Andej po rrjedhin tubacionit e ujtë, kanë nga 3 muaj, jo mos të themë shumë, po 3 muaj, tubacionit e ujtë dhe nuk në vend të ruhemi nga shirat, nga zoti, ruhemi nga robi. Ruhemi nga robi. Nuk u vin të interesohet njëri fare të mbyll ato linjat e ujtë. Nuk interesohet njëri fare. Vemi në komunale, në ujësjelës, as do të di njëri fare se qarë bëhet. Tani, se si do jetojmë, se si do bëhet, unë jam 71 vjetë që jam këtu në këtë lagje. Të njëjtin problem vuan dhe rruga me vjetër e qytetit të Vlorës, Prenjo Pretoshati. Prej shumë kohësh në këtë zonë, nuk është vënë dorë dhe për më shumë se 3 muajsh në këtë lagje, tubacionet rrjedhin duke shkaktuar probleme të mëdha në rrugë. Kudo është gropa të mëdha, të mbushura me ujë, çka u vështirëson lëvizjen në këmbë banorëve të zonës. Tireal Dervishi, sanitarja që u prezantua si infermiere vajzës në një paciente me COVID-19 dhe i mori 8 milion lekë të vjetra, akuzohet nga Prokuroria e Tiranës për veprën penale mashtrim. Nga seancën gjyqësore të zhvilluar për Tireal Dervishin, sanitarin që i kërkoi 8 milion lekë të vjetra vajzës së një pacienteje që ishte prekur nga COVID-19, e pandehura shoqëroi vetëm nga një oficer e policisë. Avokati i saj nuk ishte i pranishëm në seancën e parë për caktimin e masës së sigurisë.
58 vjeçarja ka thënë se kishte komunikuar me të, por nuk i dinte arsyet pse ai nuk ishte paraqitur. Prokuroria ka nisur hetimet edhe për 4 punonjës të tjerë të spitalit, ndërsa në ditën e vim pritet që të merren edhe dëshmitë të stafit spitalor të Shefqet Ndroqit, të cilët mund të kenë informacion për mashtrimin e sanitarës. Tire Al Dervishi akuzohet për veprën penale mashtrim më shumë se një herë. Kujtojmë se rasti u denoncua 2 ditë më parë në emisionin investigativ Stop nga vajza e një paciente me COVID-19, e cila rrëfeu se 58 vjeçarja prezentoi si infermiere dhe i kishte marrë 8 milion lek të vjetra. Kryeministri Edi Rama gjat një vizite në qendrën e re shëndetësore numër 1 në Tiranë ka pasur edhe një reagim për rastin e skandalit të ndodhur te spitali Shefqet Ndroqi, ku një sanitare kërkoi dhe mori 8 milion lek të vjetra vajzës së një paciente që ishte prekur nga COVID-19. Jam shumë i keqardhur për atë historinë e asaj sanitares që faktikisht se non imagine, se non reputazione, se non edhe punën e zakonshme të mjekëve dhe infermierëve, dhe krijon perceptimin që kjo është një mënyrë të punuari e shumë njerëzve, apo është pjesë e sistemi punës. Realisht, e vetëmja gjë që më ka pëlqyer apo më ka ndrohur në atë ngjarje ka qenë puna e bërë nga gazetarët investigativ, sepse kanë nxjerrë pa një lum, natyrisht të papërtypshëm. Por, njëkohësisht, nuk kanë provuar përkundrazi, do thosha që në gjithë investigimet e tyre nuk ka rezultuar që ajo sanitare të ishte lidhur me mjek dhe këtë ishte një zinxhir. Albert Almuça dhe Sin Ollana, i dy ndërtuesit që janë përplasur me armë zjarri paraditën e djeshme në një pallat në ndërtim në zonën e Ishparkut, janë arrestuar nga policia e Tiranës. Në pranga kanë rënë edhe 3 bashkëpunëtorë të tyre. Albert Almuça dhe Sin Ollana, i dy ndërtuesit që janë përplasur me armë zjarri paraditën e djeshme në një pallat në ndërtim në zonën e Ishparkut, janë arrestuar nga policia e Tiranës. Bluzët e Tiranës bëjnë me dije se kanë arritur të zbardhin ngjarjen dhe kanë brangosur 2 biznesmen ndërtuesit që u konfliktuan në pallatin që po ndërtojnë vetë. Në pranga kanë rënë dhe 3 bashkëpunëtorë të tyre. Si pasojë të shtënave me armë, mbeti i plagosur një kalimtar i rastit, Klodian Kamino. Në pranga ka rënë dhe roja i pallatit, Shkëlzem Biberi, i cili akuzohet për veprën penale mos kallëzim krimi. Gjithashtu në pranga për këtë vepër penale kanë rënë dhe Skënder Margjeka, 52 vjeç, dhe Alfred Lumani, 48 vjeç. Kujtojmë se sheri me Sin Ollana dhe investitori tjetër Albert Almuça kanë nisur pasi nuk kanë rënë dakord për punimet e një pallati në ndërtim e sipër. Shkak për konfliktin mes dy investitorëve është bërë një kompleks banimi me struktura 2.9 dhe 11 kate mbi tokë në rrugën Dremjeda. Një 33 vjeçar është arrestuar në Pogradec me qëllim ekstradimin në drejtim të Italisë. Majer Dimeko, 33 vjeç, banues në Petrush të Pogradecit, akuzohet nga gjykata e Udines në Itali për veprën e emigracionit palishëm. Ndaj tij është lëshuar urdhër arresti pas dënimit me 5 vite 6 muaj burg. Interpol Tirana në bashkëpunim me Interpol Romën po vijon procedurat për ekstradimin e këtij shtetasi drejt Italisë. Të nderuar shikues, ka qenë kjo gjithçka e përgatitur. Programin e zjarr televizion do të keni mundësi ta ndiqni në kanalin 9 në Vodafone, në Tring Digital, si dhe në livestream zjarr.tv. E ju urojmë shikim të këndshëm.